school, of course, eu vou ser chemistry school na piscina, chemistry bo rock climbing, chemistry school Vitaland, chemistry bo plutsana. Shumë të mira. Shumë mirë, po kaloj, jam të knoqë në American School of Kosova, edhe shumë vendet mira për shkojna, për knoqëm, edhe këm bë shumë shoqe dhe shok të reja, edhe këm njoftu mësuse të reja. Unë jam, qëtashti, kena me bu rock climbing, edhe kena me bu disa aktivitetet tjera. Për ecurinë e këtij kampi veror dhe organizimin në përgjithësi, tregoi koordinatorja e Summer Camp, Flaka Jonuze. Kampi veror në shkollën amerikane është një kamp i cili zhvillohet çdo vit dhe ka qëllim edukativ dhe argëtues. Kampi është i fokusuar në katër shtylla kryesore, në pjesën e kreativitetit, aktivitetet fizike, eksplorimin dhe reflektimit. Në secilin javë të kampit, i kemi nga një temë të caktuar, ku gjitha aktivitetet mandej orientohen në atë temë. Për shembull, java e parë ka qenë për vetësim ndaj ambientit, natyrës, kafshëve, e të tjera. American School of Kosova vazhdon të jetë ndër institucionet arsimore më të mira në vend, duke krijuar gjithmonë mundësi të reja për nxënësit e kësaj shkolle. American School of Kosova është një shkollë e cila bazohet plotësisht në sistem amerikan, si dhe është akredituar nga Cogna, e cila është një sistem i akreditimit që njihet ndërkombëtarisht. Nëse përkthejmë bukfalesh, atëherë Cogna në kupton që stafi dhe menaxhmenti i shkollës punon vazhdimisht në rritjen e cilësisë së mësimdhënësve. Gjithashtu punon vazhdimisht në pjesën e plan programit të nxënësve dhe në përmirësimin e cilësisë të programit që zhvillohet për nxënës. Kur bëhet fjalë për arsimin e lartë, ne dimë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë tërë vendet më të famshme, destinacionet më të famshme të studimeve, si të mos të nxënësve nga Kosova, por edhe nga vendet e tjera, me pasuritë e mëdha që ofron The American Dream, Amerika, pa tjetër që ke nxit shumë nxënës që të dalin të studion jashtë vendit. The American School of Kosova ndimon dukshëm në këtë aspekt. Dy çështje kryesore pse American School of Kosova ndimon në pjesën orientimit të nxënësve për studime jashtë vendit. E para është për shkak të zotrimit të gjuhës, ku gjatë viteve të shkollimit këtu nxënësit zotrojnë një aftësi të gjuhës në nivel të avancuar, e cila i përgatit domosdoshmërisht për studime jashtë vendit. Dhe e dyta për pjesën e aplikimit mandej, patjetër që nëse vetëm ka një diplomë amerikane, kjo e thjeshton edhe më shumë, e lehtëson pjesën e aplikimit. Mund të them që diçka që e veçon shkollën tonë prej shkollave të tjera është SS Team. SS Team është një ekip prej disa personave, profesionistave të fushës së tyre, të cilët punojnë vazhdimisht në orientimin e nxënësve në fusha të caktuara. SS Team përbëhet nga psikolog, specialist të mësimit, orientues në karrierë dhe profesionist të tjerë.